Oj, pas dhe këto libra, Allah i dhe për qusit ma i kafe se ma rova. Qysh me ta qita të kafe, a din që sa ditë s'kemi rrymë. S'kemi rrymë, me pjek me drumë. A nja përshkodojmë për drumë poshtë mi mërë do mëlla pra. Valla bëllë po frekaj. Ne. Qysh me shdry pa njën Allah i dhe pa rrymë, prëm kesh të zhjo hund. Mirdita. Mirdita. A u lëth? Gjani Hasoni. Po vet. Keni për 9 orë 10 orë 150 mark. Për çka kështu mëre? Për rrym. Për rrym? Pa. Vallaj s'është e mujt nëse 2 muaj ditë kam rrym. A e gani aty? Gania jam vet. Çu s'ke rrym që 2 muaj ditë? S'ke vallaj rrym që 2 muaj ditë. Kret katuni kanë vesti skia? Katuni na shtika po te na sot ardh vallaj hiç. Që 2 muaj ditë të ardh hiç. Ka dalë ku ki sa hatin? Çe. Se hati mirë për kalëzën? Mirë se hati, për rrimë pa. E, fazën, ku ki fazën? Fazën? Pa. Për drumë, pse? Ka hirë, knëna, knëna. Kjo knej, pse? Rruj vish pak. Ku për shkanë mërë, hej? Më të akshyrë fazën, hej? Kujna mërë mi akshyrë fazën? Ty ti, a pasu vish piski rrimë, kretë ka tunë i kanë. Pa në që ka ko lidhje faza me rrimë në lajile. Pa defektin fazë mundet më kun, ama më të andrish më të abu mre kulit zotit. Pa je ka di shka e ka flemir, kujna dëmi andrish fazën ti. Pa djallë. Pa shas zotën bije. Kërë unë profesion e kopët, ja për këj që e më pasë rrima jo. Pre brej, poshtër bre. Kërë pranojnë të një njerin punë. Po a? Fazën të më andrishti mu. Tërë që pëtëm, ke më ardhë me marrë atje, ke me mlutë me taksin, nuk ke më ardhë me taksyrë. Pa pare dashta me taksyrë dhe s'ka. Pu brej, pa ftyrë bre. A ty adreshti ka, ha? Pa ftyrë, pranojnë të një njerin punë. Mos ka ponë më dokë më kësajde. Oj, pozë.